shkon, ndoshta para një viti, çmimet nuk ishin kaq të larta, mundësia për të punuar ose për të gjetë një vend pune ishte më e mirë. Tani çmimet janë rrit, ilaçet janë rrit. Që nuk di çfarë të them, nuk di çfarë të them më përpara. Dhe ne kemi bashkëshorti që në 2013-ën është i papunë dhe unë kam që në 2015-ën që jam invalide e grupit 2. Kështu që pensioni mua nuk më del as për të blerë dhe medikamentet që më duhen. Por pos kësaj, disa medikamente unë nuk i blej dhe në Shqipëri, i blej jashtë saj. Kështu që jetesa është bërë tepër e vështirë. Po si ja dilni? Shqyr kam vajzën edhe dhëndrin që punon. Me ato pensionet tona, kështu që mundohemi t'ja dalim. Vajza është këtu apo jashtë? Këtu. Këtu është, sepse edhe unë dhe bashkëshorti im jemi të smurë. Jemi pa qef, kam dhe djalin që mbaron tani masterin, se kam mbaruar juridikun dhe shpresoj t'i gjem aty një punë. Na ndihmoj ai ne, sepse ne s'kemi më mundësi t'i ndihmojmë fëmijët tan. Jetesa është bërë, nuk di ç'të do them. Ndonjë mesazh kemi me që jemi? Mesazh. I lutem kryeministit të këtij vendi, jo vetëm kryeministit, shiko, e di pse jam emocionuar se më vjen keq që po ikën gjithë rinia. Kështu që besoj të i vjen rrada dhe fëmijëve të mi. Po nëse ikën fëmijët jashtë? Nuk di çfarë do bëj. Nuk e di. Është jetesa këtu është bërë padurueshme. Nuk di çfarë do të them domethënë. Si e mendoni veten nëse fëmijët ikin jashtë? Juve si e mendoni veten tuaj domethënë? Shiko, unë në veten time pa fëmijë, sidomos pa nipin, nuk di. Nuk di se si do të mendoj. Tu jeta është bërë te masë e vështirë. Te masë. Ai tani del dhe thotë do rriten çmime, do rriten dritat. Jo mos lani, jo mos bëni, unë nuk arrit do ta kuptoj domethënë se me çfarë logjike të merr. Do me thënë, me këdo që bisedon, unë shofë edhe me trinë që bisedon, gjë parë që thënë, bo, u shpopullu këtë dhënë, unë nuk arrit do të kuptoj. Do me thënë, se si arritëm në këtë gradë, nuk arrit do të kuptoj.